Unë jam marrë dhe unë vje keq dhe i përshëndes të gjithë qytetarët që në transportojnë në neve transportit publik. Qeveria edhe komuna, veç ma s'shumti komuna. Se shko kështu një ka orë pune qështu. Për me na dhonë rrugat. Për me na dhonë rrugat. Kush menon që i ka faj? Qeveria? Qeveria edhe komuna, veç ma s'shumti komuna. Edhe komuna i? Po, komuna, se na kemi punë me komunë, nuk kemi qeveri. Po Na i presim rrogat prej komunës. E kanë blloku... Po na deri sot, ne na presim prej komunës pare, na jena bashkëpunim me komunën, qeveri nuk e njohëm. Qa ju ka thonë Përparim Rama? Përparim Rama na ka thonë që i qesim, i qesim, na po presim, po deri sot s'kena po kurgjë. Jemi na të prit, na do të vazhdojmë deri sa të na rriten kushtet e tona, na provojnë ligjet e tona, na jena qëtu. Një muaj para fushatës, Përparim Rama ka marrë vendim që me i liru krejt qytetarët nga pagesa për trafik urban. Që kjo shumë nuk është e mirë që ke drejtë. Nuk është e mirë. Nuk është e mirë. Se shko kështu një ka orë pune qështu. Ti liru pa pare. Shkaku që i ka liru qytetarët nga pagesa. Po, shkaku i pa pagesa. Ka orë që ke qështu. A ka qenë kjo politike pasi ka ndodhë pak ditë para fushatës? Nuk e dina na për politika për çka, po nuk është e drejtë, nuk është e mirë, ka liru shumë pa pare. Thirrja juve është mu aprovu ligjim na dhonë që të mundësim, na rritë rrogat, ose na dhonë, na çu buxhet, na qitë rrogat neve, se na pa pare s'muj punojna. Se do me thonë keni pak Po, edhe, po, edhe me po, rroga, po, po, se na kem familje, mojna familjen, shkurt e shqip i sa jesëm gjallë. Qysh po ndjeni tash që gjithë kryeqyteti është në kaos edhe shumë qytetar nuk po mundën Asnjë sen me nuk është e lëviz? mirë. Asnjë sen nuk është e mirë. Nuk është asnjë sen i mirë kështu. Ju, nuk ka mirë me dalë para komunës, s'kem që me dalë, po na ka puqë të stata me dalë. Nëse s'dalin pagesat. Po na kena me, në, kena me nejtë, s'kem qa bojmë. Na ne kemi jetë me dalë me mënyrë të dhunshme. As na dalë në mënyrë të dhunshme, jena dalë në mënyrë paqësore. E do të mundësi se është do me shkon me subvencione transporti publik çdo vend, bile si të mos zonat rurale, që të i kanë të zona 4 të komunës Prishtinës, që i ka fshatrat e Kollakut. E, me Përparim Ramën që keni senet, qa ju ka thonë? Me Përparim Ramën si me çdo kryetari kena sendet. Ky kryetari gjithë qytetarë, nuk o kryetari ky do të gjej Po partia. menoj për që çështje qa ju Po ka që thonë që janë ka premtuar, po më varet tash sa bëhet. Na presim mi kviqe, presim mi se ardhë edhe për qeveri edhe për kuvendi, nuk jena kundra qeverisë, as kuvendit, as kurkujna. A keni me ndërmarr naj sen për me fol për me dikon për qeverisë? nëse- Po na jena të komunës, komuna ose qeverisë, komuna do të me fol me qeverinë. I kena kryetarin sindikatës, i kena udhëheqësat, i kena krejt stafin e trafikut urban e ka. A mendoni që është dëmtu buxheti i ndërmarrjes publik? Veç pak. Unë jam marrë dhe unë vje keq dhe i përshëndes të gjithë qytetarët që në transportojnë në neve transportit publik. Unë vje keq për tyne ku i shoh dhe ku s'i shoh. Disa kanë mjetë rrugëve për këtë qytetarët që kanë na kanë ndodhur, unë vje keq për gjithë pasagjerët trafikut urban që udhtojnë me neve. A mendoni që është dëmtu buxheti i trafikut urban duke i liru të gjithë qytetarët nga pagesa? Po, po, është i dëmtu, po, duhet me liru dhe jo, se varet që janë. Ka që do më thëmë që me rruga s'ki dhe që liron. I liron rastet sociale, rastet që janë gjithsenet e nda me zoj, nderume.